Tharja e rrobave brenda shumë e dëmshme për shëndetin. Nëse mendoni se tharja e rrobave në ambientet e brendshme të shtëpisë suaj mund të jetë më e pranueshme, mund të keni të drejtë për disa arsye, por për shëndetin tuaj është mjaft e dëmshme. Disa makina larse kanë programin e tharjes së rrobave, por disa njerëz nuk mund të përballojnë një të tillë. Duke mos dashur që rrobat të bëhen me pluhur jashtë apo dhe duke u shqetësuar nga ana estetike, shumë vendosin t'i thajnë rrobat brenda. Ky veprim e bën shtëpinë më të lagësht, e bën një mjedis të përsosur ku myku dhe kërpudhat të tjera duan të jetojnë. Shkencëtarët nga Anglia kanë zbuluar se tharja e rrobave në shtëpi shkakton probleme të frymarrjes, uji nga rrobat shkon në ajër duke e bërë atë më të lagësht. Gati 2 litra ujë qarkullon në ajer vetëm nga robat. Kjo të thotë që lagështia është rritur me 30%. Ky mjedis është ideal për spore myku dhe merimangat pluhur. Ajo që të paktën mund të bëni është i vendosni robat brenda në balkon e mos t'i varni jashtë nëse nuk dëshironi.